E ja kur i kthyem sërisht dhe ndryshe gjithmonë Ornela Mebelli, menaxherin e spitalit veterinar, duke folur për tema të ndryshme për qen dhe macen, unë e kam pasur gjithmonë në teren, por sot do e kemi në studio Ornelën. Mirë mëngjes dhe mirë se erdhe. Mirë mëngjesi dhe mirë se u gjeta të dyve. Mirë se ritakohemi bashkë, sepse kemi njohën e hershme. Patjetër. Po kënaqësi. Edhe sot do të flasim në fakt për një temë që besoj do i interesojë të gjithëve. Të gjithë kemi eksperiencat, kemi eksperiencat tona përsa u përket fobive nga kafshët shtëpiake, nga qenë, nga macët, duke dhe çuditshme Ornela, po okej nga qenë, po ka njerëz që kanë fobi edhe nga macët, kjo si shpjegohet, se nuk duke të rrezikshme. Po, atëherë, fobit janë të lidhura me traumat përgjithsisht të kaluara në vegjëli, si me macët dhe me qenë, ndoshta macja mund të ketë gërvishtur ose mund të ketë ronditur, dhe më thonë që i ka vajtur direkt edhe ka shtyrë. Edhe kur je i vogël, nga që bët kuptimi është i ndryshëm, normalisht ajo mund të kaloj në traumë. Dhe nga trauma, pasaj më vonë mund të kaloj gjithmonë në fobi ose në frikë, që e njëta eksperiencë ose e njëta dhimi do rri përsëritet. Dhe këshu kaloj në më thënë këto lloj traumash dhe të frikash tek njerëzit. Qoftë nga macet, qoftë nga qenë. Por që tek qenë, ndoshta është pak më tepër e përqendruar ose më shpesht, duke qenë se qenushat mund të jenë dhe ndoshta edhe trup mdhënj, ose ndoshta mund të ketë më shumë, si thua, i mund t'i vërsulur, ose mund t'a ketë kafshuar. I ka dhëmbët dhe pak më të mdhënj, janë më të frikshëm. I ka, më të mdhënj, i ka. Janë pak më të frikshëm qenë, dhe është me zakonshme besoj. Po, dhe për shkak të natyrës tyre, që janë më të mdhënj, dhe gjithmonë më të, mund të cilësojnë dhe pak më tepër të rrezikshëm. Në krahasim me një mace që dëmi që ajo mund të shkaktoj, jo për shkak të agresivitetit, po për shkak të dëmit që ajo shkakton, normalisht mund të jetë ndoshta edhe pak më e vogël. Do të thënë frika lind që në fëmijëri. Po, do të thënë nis pak më shumë. Nëse kemi një eksperiencë kur kemi qenë të vegjël, atëherë ne kemi frikë patjetër nga qenia apo zakonisht gjatë kohës hiqet pjesa e fobisë. Po, atëherë mund të nisi me një traumë ose mund të nisi jetë si formë që zakonisht në Shqipëri ose gjithmonë në gjyshet që mos apreki qenin, i thotë, "Ki kujdesi do të vi qeni ose ki kujdesi do të kafshoj qeni." Dhe kjo lloj forme induktuar fillon kalon nga frikë në fobi. Dhe pasaj ti rritë gjithë kohës dhe gjithë gjithë kohës i friksuar të rrish në një ambient ku ka një qenush apo një mace për shkak të idesë që ose do të kafshoj ose do të lëndoj. Dhe po në ato raste, kur pronari i qenit, të thotë, s'ka gjë, nuk është agresivë, shumë i mirë për këdhe ele, ndërkohë që qeni i ka dhëmbët këtu, në është duke të të leur, me këto frika si të përbalemi. Po, atyre, për të kaluar këto lloj traume, sepse ndoshta vërtet që nushin mund tjetë pavarësisht që faktet që lef, po në njerë dhe ajo shpreje, që qeni që lef nuk ta. Nuk ta. E këtu jam në dyshim të kjo shpreje. Por ideja është që, shpesher kur në rase pronari thotë që është shumë i mirë me njerëzit, kjo nuk do të thotë se njeriu që ka përball mund ta mirëkuptojë ose mund ta bëjë që ta i kalojë këtë frikën. Prandaj ekzistojnë terapi të posaçme, të cilat ndihmojnë të superosh ose të i kalosh këtë lloj frike ose këtë lloj fobie që mund të kesh nga qenusha apo nga macja. Edhe fillimisht kjo lloj terapie nis me faktin ku ti imagjinon, domethënë terapisti jot, ku fakti që shkoj te psikologu, i mëson, ose mund t'i vendosin një kukull mace, një kukull qenë, ose të imaginoj situata si kur është duke bërë. Pra, deri në këtë pikë, ti sugjeron që njerëzit që kanë të tilla fobi të këshillojnë me terapistë? Absolutisht, sepse fakti që ti do privohesh nga shumë gjëra, për shembull, sepse njerëzit të cilët vuajnë nga këto lloj fobish, normalisht e kanë shumë të pamundur që të shkojnë edhe në park, ose të dalin në ambiente natën, që zakonisht gjithmonë mendohet që do krijohet ajo. Po në fakt bëhet jeta e vështirë. Më mbaj mend të pak në eksperiencën time kur kam qenë vogël dhe është e vërtet kjo që në vegjëli kur je këto traumat zhvillohen dhe me kalimin e kohës ti i ke përgjatë gjithë jetës. Po, në rastin e vetë. Edhe mua ka ndodhur kur kam qenë vogël që jam kafshuar nga i qen. Po. Edhe gjatë dhe tani kam shumë frikë. Po, po. Po është dhe nga mënyra se si kam shumë frikë, nuk e di, i kam dhe shumë qef, qen, shumë qef i kam,
Por, qendem dhe një kam shumë frikë, nuk kam çfarë të bëj. Po, për shkak të natyrës së tyre që duken si ndoshta si pak të egër, po që shpeshherë ndonjëherë pamja gënjenë, ndonjëherë pamja gënjenë. Po po, gënjenë sepse zakonisht janë racat e chihuahuave që janë ato të vegjël, janë cilësuar si kafsha më agresive, në krahasim me rottweilerin apo pitbullin. E ke parasysh chihuahuan? Janë të vegjël, janë të gjumën e bosave, ata janë cik-cik kështu, domethënë që kanë tendencën për të kafshuar, sepse edhe për gdhele më shumë. Edhe e kanë atë tendencë për të kafshuar, kështu që prandaj po them që ndonjëherë pamja gënjen. Jo gjithmonë kafshët e më të mëdha bëjnë dëm të pavarësisht dëm mund të bëjnë. Të paktën kam hyrë dikur tek kjo kategori e njerëzve që kanë frikë nga macet. Jo frikë se mund të të bëjë diçka, po një lloj bezdie nëse ajo të vjen të prek, një lloj frike nga bakteret. Nuk e di, ndoshta jam e gabuar, po e kam pasur këtë lloj fobie dhe nuk i doja macet. Deri në momentin që një mace më zgjedh mua, sepse më vjen në shtëpi. Dhe kërkon strehim, kërkon ushqim dhe nuk ikte. Dhe atë fillova ta dashuroj, fillova ta përkëdhel. Po, avash avash. Po, zakonisht gjithmonë terapitë kështu nisim me një macë ose me një qenush të vogël. Domethënë, duke qenë se ti e ke parasysh që ai nuk është se do të bëjë diçka. Por njerëzit të cilët e vuajnë këtë lloj fobie, normalisht i kanë frikë edhe ato qenushët ose macet e vogla, kotelet. Po pse më nuk më ndodhte e njëjta gjë me qent, për shembull. Qent mund t'i afrohesha pa frikë, s'kisha frikë nga bakteret, nga macet. Ndoshta dikush të ka folur në vigjili që mos e prek macën se do të kaloj ajo, do të smurje ose do të kaloj smundja. Mund ta ketë ndoshta mami ose ndoshta një familjar, që ndoshta ti për momentin nuk mund ta mbash mend se kush ta ka thënë, por që në subkonshencën tënde ajo fjalë vazhdon të rritë, domethënë që maca mund të transmetoj, mund të jetë një burim transmetimi i smundjes. Ornela, me këtë lidhet frika. Si mund të sillemi ne ndaj një qeni nga ata që përshkruhet ti pak të frikshëm, të mëdhenj? Si mund të sillemi kur ai na leh dhe çfarë duhet bëj? Unë mbaj mend një ndër këshillat që ekziston është duhet të rish, mos lëvizësh, nuk duhet të vraposh. Po. Është vetë të jesh po, sa më shumë i qetë, edhe gjëja tjetër që duhet të bësh është të shmangësh kontaktin sy me sy. Sepse kontakti sy me sy. Nuk duhet ta shohim në sy. Jo, nuk duhet ta shohësh, duhet ta evitosh çdo lloj forme kontakti sy me sy sepse e percepton si sfidë. Edhe për këtë e kam një eksperiencë. Po, drejt. Diku në Gjirokastër, në një landfill plerash me mision pune, na dali disa qenë, një qenë, dhe ishim disa persona. Quna sigurisht ishin të parat ata që u larguan. Dhe goza ngelën aty. Dhe të vetmin që ne bëm është ulëm. Qeni vazhdon të lehte. Ne vazhdonim të rrinim aty. Kalum 15 minuta, asnjë nuk ikte. Çfarë bënim? Jo, zakonisht është e mirë që në këto situata të qëndrosh sa më e qetë sepse në momentin që qenushin nuk të percepton më si rrezik sepse ata zakonisht do të presim që të largohet. Duhet, domethënë ose duhet bëni lëvizje shumë të avashta drejt largimit në mënyrë që mos ta panikosni as atë, po as veten tuaj, domethënë sepse ndonjëherë qeni nga që ka sensor aq të madh, aq të mëdhenj në hund, domethënë ato receptorët i ka jashtëzakonisht shumë të zhvilluar, edhe ai arrin të ndalloj këtë në momentin kur ti ke frikë. E ndjen atë lloj hormoni që lëshon trupi jot për shkak të frikës, edhe normalisht nxitet. Domethënë, sepse të percepton se zakonisht në luftra të tilla si thua, në luftra mbijetese, më i forti mbijeton dhe qenushi e ka si formë reagimi për të mbijetuar. Pra, nuk është ndoshta mund të jetë vërtet agresiv, por mund të jetë si pasojë e një fakti. Nuk duhet ta sfidojmë. Nuk duhet ta sfidosh. Kontakti që koha ka fluturuar, Romina, është një bisedë shumë e këndshme dhe ka shumë për të. Kemi shumë pyetje se parë edhe nga eksperjenca jonë, por do dua por me fat që Ornelën do e kemi edhe herë tjetër. Patjetër do ta kemi edhe herë tjetër. Do ra duhet që ta mbyllim programin, përshëndetemi me Ornela Mebellin, e cila si gjithmonë na jep këshilla për qent macet, si të kujdesemi. Do të iluminon, na bën që edhe ne të kemi më shumë kujdes, të dimë se si ti trajtojmë. Dhe me Ornelin e mbyllim pra për sot këtë maraton televizive që prej orës 7 dhe do të rinisim përsëri nesër në orën 7. Bashmirëpafshim. Mirupafshim. Mirupafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.